Anisa të përshëndes, atëherë si është atmosfera në këtë shesh? Përshëndetje, në sheshin e Doreza po realizohet një festival, po krejt ndryshe nga ajo apo ato çfarë ne jemi mësuar që të shikojmë. Në fakt atmosfera unë do thoja që ka nisur që prej drekës, edhe para orës zyrtare të nisjes së festivalit të dy rotakut, që ishte në orën 18:00, por të gjitha ata të cilët e kanë dashur apo e kanë pjesë e jetës së tyre dhe përditshmërinë apo punët që ndjekin i bëjnë me dy rotak kanë ardhur dhe e kanë ndezur atmosferën në sheshin e Doreza edhe më herët. Megjithatë, pjesa më e bukur e këtij festivali, që realizohet për herë të parë në këtë kryeqytet, ishte pjesa e paradës ku të gjithë anëtarët e komunitetit të bicikletave u nisën nga sheshi Skënderbej për të mbërritur më pas në sheshin Nën Tereza. Por megjithatë, unë afërmeje kam një nga organizatorët, Pierre Noshin, i cili do të na tregojë më shumë për idenë edhe për gjithë mënyrën se si është organizuar ky festival i cili do të zgjasë deri në orën 10 të kësaj mbrëmje. Pierre, përshëndetje. Përshëndetje dhe ju falenderoj së pari që keni ardhur dhe ju falenderoj jashtë mase për gjithë interesin, domethënë që keni kushtuar edhe komunitetit dy rotakut. Po, është era parë që në Shqipëri organizohet diçka e tillë. Është një bashkëpunim midis Bashkisë Tiranës edhe komunitetit dy rotakut. Jemi organizuar dhe fakt e kemi bërë në një periudhë shumë të shkurtër, diku 10 ditë. Na është dashur të bëjmë gjithë organizim që nuk është pak. Sot kemi bërë domethënë dhe paradën tonë të famshme. Ne në fakt bëjmë gjithmonë pedalim, bëjmë dy herë në javë, domethënë që e kemi tregut që e shtunave, domethënë bëjmë road biking që të cilën e kemi domethënë 100% asfalt, dhe të tjerave bëjmë mountain biking. Por sot ishte çike veçantë sepse nuk duhet merrni mas helmetat me vete, ishim gjithë thjesht në bicikleta dhe kemi ardhur vetëm për ta shijuar festivalin ku kemi muzikë të mirë, ku kemi panajir bicikletash, kemi panajir në servisave të bicikletave të cilat sot ofrojnë 50% skonto, dhe se cili, dhe më thënë, kushdo që ka një biciklet, edhe që është tani në shtëpi dhe po na ndjek live, le të vi dhe të rregulloj bicikletën, dhe më thënë, e ka më goxhale verdi. Kemi dhe bicikleta më të fundit, tek stenda, dhe më thënë, që mund të shihni, kemi bicikleta elektrike, inovacionin më të fundit të dy rotakut, edhe jemi shumë të lumtur, domethënë që kjo është era e parë që organizojmë një festival dhe këtë po e bëjmë me forcat tona. Jemi shumë të lumtur. Në fakt atmosfera këtu është vërtet shumë e bukur sepse kësaj familje të madhe janë bashkuar edhe shumë të rinj, por janë dhe nga ata të cilët kanë zgjedhur të vinë me monopat ose po, edhe fëmijë, të cilët në fakt do thoja unë janë vërtet profesionistë në përdorimin e bicikletave sepse kemi parë një spektakël shumë të bukur gjatë gjithë kësaj kohe që ne kemi qëndruar këtu. Mirë, po unë jam shumë kurioze, të paktën do t'i bëja një pyetje Pierre Noshit, kur ke filluar ti ta përdorësh bicikletën? Unë që në moshë të vogël, 9 vjeç, babai im ka dhuruar bicikletën time të parë. E përdora për diku 3 vite dhe pastaj më prish dhe nuk e rregullova. Pata një shkëputje shumë gjatë dhe tani kam diku 7-8 vite që merrem rregullisht me bicikletë. E përdor në Tiranë, domethënë për të lëvizur, është një mjet i mrekullueshëm. Shmang trafikun mbi të gjitha, domethënë arrin koha aty në destinacion, e vetme e keqe që ka është djersi i pak, do ta pranojmë. Por është e mirë. Por është një mjet që mbaron jashtë masë punë. Pastaj pjesa tjetër është adrenalinë dhe është sport. Sapo ju thash, domethënë që kemi edhe eventet tona që i bëjmë javë për javë. Edhe ndihemi shumë mirë me këto evente. Çfarë përfitime ka të përdorësh bicikletën? Për gjithë ata që ndoshta po. Ta pyesim Pierre Noshin si arriti ti bëj bashk të rinj, të reja, fëmijë, por edhe në moshë ndoshta sepse shoh goxha njerëz të grumbulluar aty. Si i ka njoftuar ata? Si është organizuar? Në fakt fëmijët dhe njerëzit që janë grumbulluar. Në fakt fëmijët që janë grumbulluar këtu kanë qenë krejtë rastësishëm sepse që prej orës 4 që unë kam ardhur deri në këtë moment kanë qenë shumë të tjerë që janë bashkuar kësaj feste dhe ndoshta nuk e kanë mësuar në rrjetet sociale apo në të tjera media ku është dhe njoftimi, por megjithatë po e pyes se si e ka bërë Pierre Noshi organizimin me të tjerët pjesëtarë dhe anëtarë të komunitetit të dy rotakëve. A dua të thoj që nuk është vetëm komuniteti i dy rotakut, por është edhe komuniteti i ciklistëve femra ose female cyclists, po ashtu është edhe komuniteti i high skaters, të cilët janë të rinj që lëvizin me skateboard dhe me patina, mundi shihni domethënë kemi gjithandej. Po ashtu kemi edhe fëmijë, të cilët mund domethënë janë një ekip specializuar që po përgatiten të mësojnë të bicikletën. Po ashtu dhe servise domethënë që i përmenda që janë gjithkohës në shërbimin e kushdo që ka nevojë të bëjë shërbim biciklete.
Tani kjo është era parë që ju e bëni, po e çonë mend që ta organizoni pak më shpejt për të futur këtë frymën e përdorimit të biçikletës në një formë ekologjike, por edhe shëndetshme për të gjithë, për të, nëse e përdorni. Unë duhet i shtyë të gjithë të bëjmë biçikletë. Falë Zotit, ne tani kemi në Tiranë nuk ka rrugë që nuk ka kursi biçiklete. Është një mjet shumë i mirë, i bën shumë mirë trupit. Në një moment të keq largon stresin, i bën mirë vetes. Nuk ka asnjë të keq këmjet, domethënë. A e kishe pritur që festivali, i cili ndoshta e përmenda pak si shumë herë, por në fakt është i pari që po bëhet në Tiranë, të kishte kaq shumë pjesëmarrje dhe ndoshta synon që ta vazhdoni, ta bëni këtë traditë? Në fakt, edhe prisja, edhe se prisja, por më shumë do të thoja që e prisja, sepse ne si shtash organizohemi me ture me rrugë gjatë vështira dhe aty mlidhemi diku tek 40 veta, kështu që në një gjë që jemi për qef, normalisht që do mlidheshin shumë veta. Jam shumë i lumtur për këtë, edhe shpresojmë që, jo shpresojmë, por besojmë që herët e tjera ose vitet e tjera, 3-6 orët e tjera do ta bëjmë akoma më madhore. Dhe lajmi më i mirë që unë pak të mësova kur u bashkova komunitetit tuaj është po. Atëherë, nëse ke diçka të shkurtër, edhe një përgjigje të shkurtër nga Pjernoshi. Doja të thoja që janë shtuar shumë qytetar komuniteti dhe ky është i lajmi i mirë gjatë kohës së pandemisë. Është vërtet, madje mund të them që edhe unë e kam shtuar pedalimin gjatë pandemisë, që fillova duhet të bëj rrugët e gjata. Janë shtuar vërtet shumë edhe kjo është gjë fantastike. Ne e prisim edhe duam ose të paktën që kësaj këtij komuniteti i bashkohem më shumë. Anisa, të falenderoj shumë, gjithashtu edhe Pjernoshi, një nga organizatorët e festivalit të biçikletave që po zhvillohet në këto momente në kryeqytet, ka nisur në orën 18 për të vijuar deri në orën 22 të mbrëmjes pikërisht sot, se është dita ndërkombëtare e biçikletave.